super karakterike. Romantike, muzikdashës, entuziast, i vendosur, praktik, gazmore, fundashës, pak rëndësi ka, sepse ka një smartphone për çdo karakter. Me ekran të madh, kamera 5 megapiksel, me foto panoramike dhe video HD. Smartphone AMC A4, me garanci të përjetshme dhe 3 muaj internet durat, vetëm 14.990 lekë, ose falas me planet AMC Relax. AMC, bota jonë, ti.